Besimin islam ka thon men te zewëgje fe ka distek me lef nësvel iman. Tha kush martohet ka plotsu gjysmën e besimit. Nuk është çështje të shkoj 500 apo 50 vjeç. Ideja është kuptosh filozofinë e urtësive islame pse njeriu martohet. Ka thon kur një çift martohen kanë plotsu gjysmën e besimit. Kështu që Islami në urtësinë e vet dhe në kuptimin e vet dhe në vizionin e vet e shikon martesën si plotësim. Hunne libasun lakum wa antum libasun lahun. Tha Kurani famlart ju jeni prehje për to dhe ato janë prehje për ju, jeni rrobë për to dhe ato janë rrobë për ju. Bashorti me bashorte. Zoti gjithësisë dëshiron që në një familje një bashort është martuar me bashorte, jo me robresh, jo me rob, po me njëri. Dhe njëri që është i formuar në këtë sy, në këtë mundësi e shikon bashorten e vetë. Nuk është në jaritje, po ta them drejt. Jemi burra dhe jemi meshkuj dhe unë që po flasë. Nuk është arritje më qovë se me imponim, me diktatur, ke bërë që të heshti bashkëshortja jote. Nuk ka arrit gjë. Kurse, urësia e madhe, mirësia e madhe është që ti e sjellë mirë dhe zemrën e saj e ke robruar me dashuri. Më qovë se do në islam real, se hasha lillah, sot i pjesë e shqiptarve, nga jërë s'kanë dhe faj se nuk është se i dëgjojnë gjithë të që themi ne këtu. Po, kliko pak në Google për shembull dhe shiko se si trajtohet femra në Afganistan. Si trajtohet femra në Pakistan. Shikojnë sa vende që pretendojnë që janë muslimane. Vetëm të krijosh familje islame më basë kësaj nuk mendon më. Po flasë për i pjesë shqiptarve që akoma si janë të informum me nektarin dhe mjaltin që po shpjegojmë në sot. Prandaj, të begatoft i madhi Zot këte është amanet për ta përqu. Te që e dëgjojmë du t'ja themi dhe shqiptarve, ku e shikoj këte se unë sështë se jam shumë i azhërnum, se sot nuk më ka ndodhë njëri balë për balë të më foli diçka për islamin. Se ka pas shansin. Ose kur e ka hedhi ka marrë 10 përgjigje minimumi për 2 minuta, por e shikoj në rrjetet sociale një urrejtje të disa shqiptarve që me zorë presin një lajmë për islamin dhe ta lidhin atë me Afganistanin, ta lidhin atë me grupet ekstremiste, ta lidhin atë në qast me talibanët, ta lidhin atë në qast me ISIS-in, ta lidhin me grupe ekstremisme që quen sot në botë, për t'jam vesh gjithmonë islamit atë që nuk ka lidhi me realitetin. Me realitetin ati librit shenë që neve në pikat shkurt dhe ta them sot dhe nuk mund dhe s'ka shanse të flasin njëri në basaj. Por, islami është ky që ne po themi sot, jo a ishe përpishen talen femrën muslimane të parësimuar, pa dituri, pa zën familje, talen atë një vajzë që nuk ka drejtë thot asgjë dhe për martesën e vetë, talen atë për një motër që s'ka mund si të flasin varën familje të hedhja s'një mendimë. Për atë islam të deformuar që paraqitet në formë ekstremiste që një bashorte nuk ka mundësi thot asgjë sepse bashorti pyetet për gjithçka. Këto janë devijancat mëdha që s'kan lidhje me librin e shenjtë, me mjaltin kuranor. Po mirë, ajati nga argumentet e tij thot ju krijove në çift. Dhe ju dha juve mundësinë të keni bashorte, tani specifikon dhe ju dha mundësinë të keni ju tha bashorte liteskune ileha. Në mënyrë që ke bashortet e denja dhe të mira se i ka kryu i madhi Zot femrën të brishtë dhe të budhë dhe të rhejse, ju të gjeni qëtësi dhe harmoninë e jetës. Po për se ne të gjumë që femra në Afganistan s'ka mundësi të flasi as i fjalë, persekutohet, martohet 3 vjeqë, a lej këto se të shkoj jetë a duko u mashtru. Leje këte shtetë dhe shtetin tjetër, hape mjaltin dhe librin e shenjtë. Tha ju mundsoj juve të keni bashorte dhe bashortes thali të skune i leha të gjeni qëtësi, të largoni stresin dhe harmoni, se kjo është femra dhe kjo është gruja në të vërtet, e cila është anti-stres, dhuron dashuri, brishësin e vetë, ëmbëlsin e vetë. Kështu e thot Kurani famlart. Më shkru një mesazh. Tha, i shpak shtepak e një nga këto faqe udha islame, islami udhtar, perlat islame, islami madhështor, lëj faqe, zoti e di, shala i pjesë janë shumë mira, por, i kështë, edhe, të dhonë fedva kjo faqe, zdijet kush e drejton. Edhe, i shkrun, i njëti person që më kështë pëtë mu për atë qështi, i qështi,
Kishte thonë që këtë e ke gabim se kam pyet filanin. Kishte thonë ai, a pas ke pyet atë që është jashtë fe? Ai kishte ndaj fen besimtar e besimtar, kishte thonë ajo jashtë fe për mua. Edhe robi sinqert i kishte thonë që ki frikë Zotin. I vjen mos u sill si fëmijë Islam. Dhe ai shkruan mesazh dhe më çoi me screenshot. Më çoi mesazh. Dhe ai thotë estagfirullah, ky i kësaj faqes Islami madhështor, po nuk e kishte shkruajtë estagfirullah se s'dite, e kishte shkruajtë estagfirullah. Ky s'dite me thonë estagfirullah, kishte hap faqe Islami i jep të mend gjithë muslimanëve. 33 në veçanti kujdes nga ato faqe që s'kan emër personal që manë përgjësi për atë që thotë. Se e fillon me Islamin real të paqes e çoj ekstremizëm. E fillon me familjen që është mjalt e kthen dhunë fund. Faqe që vetëm musliman nuk i kanë, se muslimani e din që duhet me thonë estagfirullah dhe jo estagfirullah, kot pa lidhje që s'ka lidhje fare me thonë Zotë në falë, pa estagfirullah, asë fjalë nuk është fare se nuk është nasi fjalorë.